Ja, ja. Fast food në rap si twista. Rizdojnë kur se fika. Zhur me modhe kurina. E morën vesh të pila. Në rap si tes turbina. I bojnë a shpejt nuk shihna. Qish mundet me fitu. Me 30 ruspia shpia. Onona orte vona. Dil ka dursia tirona. Tipo kruhesh me malsor. Ta shi din se qihet nona. Në është ka blok. Headshot kok. Qëtë të spok. Dhe këbik të gu njok fin krejt. Në hër të rruk. Zira mu tut ka puqat kok. Në rap thehe me gjigonda. I thiri elefonda. Në ndori jena me uzi. U pusi pini fonda. We get flame the snow. The saying go ho bar. Që ty të thej nga OG's. Back nuk plin. Back nuk plin. Back nuk plin. Ja, ja, ja. Ju rritë në rrugë shumë halë. Ta shumë shef të dalë shumë natën. Dhipin mra pa i thire shejtane. Me thobe në madhe si kur braziliane. Me negur krejta hikin për lagja. Vëtëm negull shef ti natën. Sepse negur e ka futur abis. Versi degu. Bas një cigare. Si dhe mos e bo me të majtme. Ja, ja. Tu sa s'për katë me dikër e nesha. Dhe mes qytetit kur shumë dhe si këtë ishë si bohët. Si dja e man men. Ja. Ta qytetin e majmne. E man men. Music dhe wit kokain. Bashkë me kitë halët. Ardi, ardi. Vesh legjë skallët.